e grupit parlamentar të lëvizis vetë Mimoza Gusar Lila në përmet një postimi në e saj në Twitter i ka bërthire i gjigandit Amerikan të teknologjisë Google që sa më shpetë të një shtetën e pavarur të Kosovës. Edhepse pavarësia Kosovës është njërë nga pjesa më e madhe e botës që prej viti 2008 përfshirë shtetet e pashkuar atë Amerikës dhe Britaninë e madhe, kompania Amerikanë Google ende nuk e një Kosovë në platformat e saj Play Store, YouTube dhe Gmail. Njohja Kosovës nga Google është vënuar për kohësh, Google një e Kosovën ka shkruar kërë deputeti e lëvizis vëtë vendosja, duke shpërndar një hershe dhe ftesën për në shkrymi një peticionit të njësur në rjetet sociale, pikërish për këtë arsye. Flën të theksot se qeveria Kosovës nuk e ka siguruar as një her njohi në dërkomtare, që kur Salbin Kurti është kërë minister dhe Donika Gërvala kërë diplomate, ndërsa Izraelin betët vendi i fundit i cilje ka njohur shtetin më të rinë e Evropë, 2020, kër Avdullah Hoti ishte kërë Në faqen e Ministrisë punve të Punëve të Jashtme të Kosovës figurojnë 117 njohje ndërkombëtare. Megjithëse asnjëra prej tyre nuk ka ardhur gjatë mandatit të lëvizjes vetëvendosje në krye të shtetit, ndërsa fushata agresive kundër lobuesve të Serbisë vetëm sa është intensifikuar.